Si e njoha çunin e Berishës, Armina Mevlani tregon fluturat e para në stomak. Armina Mevlani dhe Shkëlzen Berisha janë një nga çiftet më të komentuara në mediat online. Shkëlzeni për shkak se është i biri i kryeministrit Sali Berisha dhe angazhimet e tij në politikë dhe Arminës fal blogimit. Por si janë njohur Shkëlzeni me Arminën? Fal opsionit të rit Instagramit, Armina ka treguar për të parë se si është njohur me Shkëlzenin. Blogeria tregon se është njohur në rreth shoqëror, madje ajo nuk e njihte fare kush ishte ai. Kur do të kenë një fëmijë, çifti, Shkëlzeni dhe Armina? Armina ka zbuluar se do të kenë së shpejti fëmijë. Ajo ka vendosur një limit duke treguar se kjo do të ndodhë para moshës 30 vjeç. Në bazë të informacioneve, blogeria është rreth 28 vjeç, pra i ka ngelur shumë pak kohë.